ne jemi sot në datën 27, por në fakt që dje, datë 26, gjithë ekipi i mësuesve dhe i punonjësve të institucionit janë paraqitur në punë, janë darë detyrat për nëndrejtorët e shkollave, për mësuesit me qëllim që 16 shtatori të ngjaj një dite të zakonshme të procesit mësimor. Do me thënë, ora 8 të jetë zilja e fillimit të procesit mësimor. Për të arritur dhe aty janë një sër dhe primtarish, të cilat tashmë dihen, por që këtë vit ka një specifik të re për shkollën tonë. Shkolla është në përfundim të rekonstruksionit të plot. Na del detyrë që të vëmë në eficiencë klasat, për arsye se baza materiale është e shpërndarë në përmjedise të tjera. Janë ndarë klasat kujdestari. Çdo mësues kujdestar e di tashmë klasën e vetë dhe po merret me rregullimin e mjedisit. Kështu që kjo është pozitive, do më thënë që fillimi i shpejt na jep dhe ko që të vëmë në eficiencë klasat mësimore. Ndërkohë janë ndarë jo vetë mjediset e klasave kujdestari, por edhe mësuesit kujdestar në për klasa. Dje kemi bërë këtë pun për klasat e 10, të 11 dhe 12. Sot ne, duke përfituar nga një fakt që numri nxënësve të regjistruar në klasën e 10, aktualisht flasim ne përfundimtar, është 280 nxënës, ne synojmë dhe kjo shifër na bindë se duhet të hapim 9 klasa, me një rezervë që mund të hapim 10 klasa mësimore, dhe sot do të merremi me ndarjen e nxënësve në për klasa, që mësuesit kujdestar të këtyre klasave të merren me njoftimin e nxënësve, që X nxënës është në klasën e 10i, për shembull, apo 10a, që kur të vinë në datën 16 shtator, ata do të bëhet thirrën emrat dhe e din klasën, mësuesin, për të, do të thënë, ajo problemi i organizimit të ditës së parë që shpeshherë bëhet shkak edhe për vonesën e fillimit të mësimit, të jetë i përfunduar gjatë kësaj periudhe. Ndërkohë jemi duke patur numrin e klasave, duke ditë njohur programe, duke patur numrin e mësuesve, që unë them se nuk do të ketë ndryshim në lëvizjen e mësuesve, për arsye se janë paraqitur të gjithë në punë ditën e djeshme, dhe ne do të merremi tani me shpërndarjen e ngarkesës mësimore me qëllim që të përgatiten planet mësimore për çdo lëndë. Me përfundimin e planeve mësimore, ndërkohë ne si drejtori do të merremi me planin vjetor të shkollës, me krijimin e komisioneve të ndryshme, me organizimin e departamenteve. Këtë vit, departamentet nga 11 që kanë qenë departamente, ne kemi kaluar në 7 departamente si pas fushave. Për shembull, gjuhë dhe komunikimi, që përfshin gjuhë letërsinë dhe gjuhën e huaj, do të jenë një departament. Përderisa ka një fushë, do të ketë edhe një departament, edhe bashkëveprimi i tyre do të jetë, themi, shumë mendime, do të jenë edhe më mirë të funksionimit, të ideve, të testeve, të vlerësimit të portofoleve për departamentet. Jemi të bindur se 16 shtatori me këto masa, me praninë e gjithë mësuesve në shkollë dhe e shikoj dhe angazhimin e mësuesve, do të jetë një ditë mësimi normal. Ndërkohë, se lindë edhe vetveti u pyetja po baza materiale e shkollës, jemi të interesuar, janë në proces tenderimi në bashki dhe baza materiale do të vijë re, një shkollë e re, pa dyshim që kërkon dhe i bazë materiale të re, se për irtë së vërtetës, baza materiale ekzistuese është e amortizuar. Megjithatë, pavarësisht se si është ajo, ajo do të jetë në funksion të procesit mësimor deri në ardhjën e bazës materiale të re. Në këtë shkollë aktualisht janë 55 mësues. Në çdo vit shkollor, përveç 55 mësuesve, të rënë drejtorëve dhe drejtorit, vinë ushtrojnë praktikën profesionale, një vjeçare rreth 25 kandidatë. Dhe shkon rreth 80-85 numri stafit të mësuesve. Këtu ku jemi aktualisht ka qenë salla e mësuesve shumë e vogël për 85, kështu që me rekonstruksionin kemi bërë një sallë të madhe ku mësuesët do të jenë në kushte më të mira për të punuar, kuptohet që kanë ngarkesën ditore. Stafi është i kualifikuar, janë të gjithë me arsim për katës. Mund të përmend një fakt që një nga mësuesit tona në atestimin 10 vjeçar mori 98 pikë, një shifër që rrallë marrin mësues të tjerë. Kemi kërkesa shumë.
krahasuar me vitet e kaluara, ne i kemi kthyer shumë nxënës që kërkojnë të regjistrohen këtu, për arsye se ata nuk përfshihen në juridiksionin ton, nuk përfshihen në juridiksionin ton. Megjithatë, duke respektuar dispozitën normative që 6 ditë të para të regjistrimeve janë shkollat e juridiksionit ton, pastaj kanë të drejtë kushdo që të regjistrohet. Ne, normalisht, është një drejt ligjore, kushtetuese, kur dikush këmbgul që duat filloj gjimnazin e këtë shkollë, nuk kemi pse të bëhemi penges, mjafton që nxënësi është në plan të parë. Vitin që mbyllëm, u mbyll kurrikula me kompetenca. Do më thënë, kurrikula në gjimnaz është gjithë cikli i kurrikulës me kompetenca u mbyll me maturën e vitit kaluar, dhe provimet e maturës pasqyronin këtë kurrikul të me kompetenca. Vitin që po fillojmë, jam i bindur se në aspektin e programeve nuk do të ketë, se ajo sa është eksperiencë sa po nisur, një 3-vjeçar kurrikula me kompetenca, dhe ngarkesa mësimore sipas lëndëve mendoj se nuk ka ardhur akoma, po them se do të jetë. Po ajo, por është pozitive që mësuesit tashmë janë futur në linjën e kurrikulës me kompetenca, plus kurrikulës bazë që janë normat përcaktuara nga Ministria e Arsimit për çdo gjimnaz. Shkolla jonë, si gjithë gjimnazet e tjera, ka dhe kurrikulën me zgjedhje. Ne kemi përgatitur menun lëndët me zgjedhje që në muajin prill, e kemi çuar për klasat e 10-ta që kemi ne, kemi çuar në shkollat 9-vjeçare që janë në juridiksionin tonë, është e pasur, si për klasën e 10 dhe të 11, por për klasën e 12 është shumë e pasur, për arsye se edhe vetë raporti i kurrikulës bazë me kurrikulën me zgjedhje në klasën e 12 është aty, do të thënë 17 me 13 ose 19 me 11. Them se nxënësit janë të kënaqur, zgjedhin çfarë duan, nuk ka patur përplasje, nuk ka patur përplasje që ti imponohet që do marrësh këtë apo këtë, është firmosur nga prindi, lënda me zgjedhje, dhe klasat e 12-ta nuk janë më të formatuara si në klasën e 11, për arsye se lëndët me zgjedhje i bëjnë që ato të riorganizohen. Do të thënë bëhen klasa, po aq klasa, por jo me atë përbërje të nxënësve.